Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahun e falenderojmë, atë madhrojmë, për ti ndihmë, falje kërkojmë, për shëndetet lëvdatat Muhammedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër, sot është takimi i tretë që jemi duke folur rreth historisë pejgamberit alayhi salatu wassalam. Një histori e gjerë, një histori e bujshme, madje është historia më e saktë që është shkruar. S'ka histori më të saktë. Sepse pejgamberi alayhi salatu wassalam edhe Allahu i ka përmend disa vende, disa ngjarje të pejgamberit alayhi salatu wassalam në Kur'an, mirë po dhe shokët e tij pastaj pe dashnisë të madhe që e kanë pas për to, i kanë transmetuar të gjitha ngjarjet, madje në detaje, edhe ngjarjet të cilat neve na duken jo shumë të rëndësishme, ata i kanë transmetuar edhe këtë ngjarje. Për ato është historia më e saktë. Mirë po me një histori të marr pejgamberit alayhi salatu wassalam, zgjatet shumë ligjëratat edhe është vështirë me i dalë në fund ashtu. Po ajo që do të koncentrohemi më tepër, sikur se e kemi përmendur në fillim, është ndodhit të cilat janë të rëndësishme edhe të cilat në ndihmojnë neve që me bë jetën praktike pastaj sipas këtyre mësimeve edhe sipas kësaj historie së pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pastaj historia e pejgamberit alayhi salatu wassalam i ka 3 periudha kryesore. E para është prej kur lind derisa i vjen pejgamberlloku. Pastaj e dyta është prej kur bëhet pejgamber derisa ka lënë Medinë, edhe periudha e tretë është periudha e Medinës, secila i ka specifikat e veta. Për ata këtë pjesën e parë, para se më bë pejgamber, do t'i bim më shkurt, edhe do të kalojmë më shpejt te pjesa pejgamberike e Muhamedit alayhi salatu wasallam, sepse që aty është pejgamber, që aty ka shpallje dhe që aty pastaj ka ajete dhe hadithe dhe ka dispozita. Por ndryshe këtë pjesën para se me qenë pejgamber, do ta përmendim vetëm në sajet e asaj se qysh Allahu e ka përgadit Mekën, po e ka përgadit edhe njerëzimin se është ardhur një pejgamber, përmes disa ndodhive dhe ngjarjeve që kanë ndodhur. Mirë, po fillojmë me lindjen e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Të gjithë historianët unanimisht e përmendin që pejgamberi alayhi salatu wassalam ka lindë në vitin e elefantave. Viti i elefantave sa amul fil. Pse viti i elefantave? Sepse deri në këtë kohë njerëzit në botë e kanë marrë historinë edhe i kanë marrë vitet në mënyra të ndryshme. Ka qenë kalendari romak, që është që e përdorim më sot, pastaj ka qenë kalendari persian, kalendari kinez, arabët i kanë pas format e veta të njësimit të kohës, se që shme dallu kohën. Mirë po në anën tjetër, edhe pse i kanë pas kalendarët, normal që si cila ngjarje, e cila është e rëndësishme edhe ndërron rrjedhën e historisë, njerëzit pastaj fillojnë me matë me ta. Për ata në Kosovë që shtemi, para luftës mas luftës. Për arsye se, para lufta është gjë shumë më ndryshe se pas lufta. Tash sot njerëzit thonë para Covidit, para pandemisë dhe mas pandemisë, sepse kanë qenë ngjarje të cilat e kanë ndryshuar rrjedhën e historisë, po dhe kanë ndryshuar edhe formën e jetës së njerëzve. E viti i elefantave është një ngjarje e cila më të vërtet është një piknisje e një historie tjetër, ndryshim i rrjedhjes së historisë. E Allahu ka dashur që lindjes pejgamberit alayhi salatu wassalam me ja paraprime këtë ngjarje shumë të rëndësishme, e cila ka mësime të shumta. Shkurtimisht si ngjarje, nuk është e panjohur për juve, mirë po e përmendim se pse ka ndodhur kjo ngjarje. Sepse arabët, edhe pse kanë qenë dhujtar, e kanë shëjtruar Qabën, edhe shkon Qabëja e shenjtë. E tash udhëheci i Yemenit, i cili ka qenë i autorizuar prej perandorisë Abisinis, do më në Etiopisë, Somalisë të Sudit, ka qenë ai përgjegjësi për Yemen, e ka ndërtu një kishë të madhe, sepse këta kanë qenë krishterë. E ka ndërtu një kishë të madhe që me tërheqë vëmendjen e arabëve dhe mos me shku në Qabë, edhe Mekës me i hupë edhe Qabës me i hupë, ma ai respekti, edhe ai vlerësimi dhe shejtëria që e kanë, po arabët me fillu me shku në Yemen te kisha e madhe që e kanë marrë. Mirë, një arab prej fisit Kinane,
prej natit që dën me që ky mbret ose ky zavendësi i mbretit që po dën me një llos çabën, çka bën? Shkon hin në kish aty, edhe i përlyn murët me senet flishta. Kur merr vesh kë, ebrehe ka pas emrin, thot ka me prish çabën. Kështu e zullumçari çka bën? Ky ti shkon çu duhet, kishton ka me zonë që ato që e ka bë këto dhe ja tregoj çefin. Mirë po, jo në ka me prish çabën tash. Domo kështu ka bën zullumçari. Zullumçari është i interesuar me arrit qëllimet edhe epshet e veta. Doon ma dha mundësinë që arab ma boni penal dhe unë tash e shutoj edhe e prishi çabën. Nëse e prishi çabën, pse? Sepse ma kanë një llus kishën. Mirë, ti merret dënoj ato që e kanë një llus kishën. Pse me i dënu këtë arab për shembull për një vepër? Pse çka ka faj çabja? Pse ka hyrë filani edhe e ka përbalt kishën mrena. Mirë, po kështu është zullumi. Kështu është zullumi, edhe kjo është forma të cilën kanë vepruar edhe kanë sundu krejt sundusit jo musliman. Kështu kanë vepruar. Për ata kur ka ardhur Islami, edhe kur i kanë vendosur pejgamberi alayhi salatu wasallam sundimin islam, njerëzit kanë po këtë tjetër sundim. Edhe nuk është dosht, pastaj më lodh shumë u fol njerëz për islamin, sepse kanë po çka është islami. Kryesore kë vendos me shkatru çabën. Për natë tash. E gjet një arsye, do me shkatru çabën. Sikur sot çysh ndodh. O ndodh dikush me bëni gabim për muslimanëve. Ose bën kisë është edhe hiç gabim, po interpretohet gabim. Po çe ndodh bani gabim. Çka bëjnë njerëzit? Ata që janë të mushur kundër islamit, fillojnë tash Koranin me shoh çabën, me shoh pejgamberin, me shoh islamin, me shoh xhamiat, me shoh xhollart, me shoh krejt ata që i frekuentojnë xhamiat. Pse? Se i ka ardhur në kohë të thash me shoh. A është e drejtë kjo? S'është e drejtë, a më kështu ta vetë drejtën sot. Për drejtësi. Edhe pa drejtësi sot vesin muslimanët, ata që i tutën Allahut në ditën kur ka mundot drejtësia. Është do të thonë sot është e njëjti mentalitet. Domthonë bën dikush një gabim, bën më ki hirs është musliman, s'ka erë të islamit, veç e ka emrin muslimanëve. Çesh ka bën musliman, edhe hajde ta shëlshojmë i krejt. Edhe kë. Do të çesh ka bën kë arabi, hajde tash ne u prishi çabën këtu. Çat ka faj çabja. Mirë, po ky po harron që çabja është dikujt tjetër, nuk është e njerëzve. Edhe niset për Mekë. Masane kështu far zullumçari i madh për Tiranin. Mekja dihet që ka pas shumë pak banor. Do thonë me një grosht ushtar e kishtin rreth Mekën, edhe e kishte sundu. Mirë, po quhet edhe i merr 60.000 ushtar, me këni të luftuti. Me prandërinë romake, 60.000 ushtar niset për në çabë. Ama tamam kështu me i thy, edhe me i përbuz, edhe me ushti frikën, halo pa më rrinj ushtria me ushti frikën, njerëzve ashtu, domethënë me terrorizu thjesht. Jam nis për me sulmuni fesën me Mekë, i cili ka qenë fesë normal, nuk ka pas ushtria, s'ka pas ama diku diçka, që kret fisi, pala i ka pas 2-3.000 vet, ai me 60.000 ushtar po niset me pushtu Mekën. Llogaritë çfarë mentaliteti i Tiranit dhe i Mizurit. Për me bodhë më të merë shumë këta, merë elefant. Elefanta në atë kohë, në sikur se me thonë, tankët e sodit, ose dranet atë dhe i shka dushte, s'ka mujt njeri mushti me elefant, që shtivesh? Edhe i merë elefantët. Sa elefanti ka marë, 5-6-10-12, sa shumë nësi, po kryesore, i merë elefantët edhe i qetë për para edhe ushtria për mrapa. Taman kështu me terrorizu këntashe. Edhe kur më rinë Mekë, para se me hinë Mekë, më rinë të një vend, i cili quhet Magnes, ose u quhet Magnes, që është vendi Arafatit të Saudit. Aty është nalë. Sepse Arafati, inshallah shkanin Haxhalla kjo që si një shku, ndërsa ata që janë shku, besoj që e ka një, Arafati është jashtë kufejve të haremit. Mekë i ka ata kufit e haremit. Çabja, Mina, Muzdalifja janë mrena haremit. Arafati është jashtë. E kjo është nalë të kjo pikë, s'ka mujt me hinë harem, o nalë që aty. Edhe ka mbledh, që ka mujt pasunitë koreshetve, dejeve që ka mujt ja ka marë. Në mesin e pasunive që i ka marë është 200 dejeve të Abdul Mutalibit. Babgjyshi pejgamberit alayhi salatu wasalam. Edhe quhet Abdul Mutalibi, shkon fik kallvet. Mu taku me Ebrehen, i cili është komandanti 60.000 ushtarëve dhe ka elefant me veti. Edhe i thot, kur shkon me taku te Arafati i Saudit ku është, thot ja marr me i marr devet që mi ke marr. Devet janë të mijat, s'kan faj kur gjë, me mi kthi devet. Thot unë dënova burr më të madh ty, kur hine, kur të posh për islarit me nova që ti burri madh, kena me fol për mohabetet më dhaja. Unë jam marr me prish çabën, ti mi lyp devet. Thot o tjeran,
Abdul Mutalibi është mushrik këtu. Do të tjerën, qabja e ka zotin e vetë që e mbron. Një farë kërcnimi, ha? Do mon qabja e ka zotin e vetë. Ti qëtash problemin e ki me zotin, se ki me muaj. Qabja e ka zotin e vetë. Unë jam zotin deve, ku marrë më midhon devet. Edhe, këthejet Abdul Mutalibi. Mirë. Tash, do në me hinë mejkek. Edhe i merë elefantat. E merë elefantin e parë kryesorin që shkon ma i mësumbe, ku e di që shkon, e ka pas emrin Mahmud, kështu përmerë në përbjës sëris, edhe i ka qitë parin. Kër e ka dritu ka mejka, onë që ke elefanti. Roke. Ep me qu s'ka. E këtheshin kënejna ka ardhë, u që e edhe fizlim mejtës. Mirë. Ep s'ka, prova i krejt elefantat s'ka. Veç po guxojmë jam si mejkës, deri sa në këtë kohë pastaj Allahu i dërgon ata shpendet, të cilët kanë ardhur në surën Fil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. A ke po ti çka ju ka bë Allahu atyre shokëve të elefantit. Shokëve të elefantit. Fa arsala alejhim tajran ababil. Ja ka dërgu Allahu, ja ka thënë si dënim një shpend i cili është quajtur Babil, që thonë se parafërsisht madhësia e tij ka qenë sikur kurbi, normal që është. Mirë po Allahu do me poshtru këtë njeri. Tonë ti e nisë me 60.000 ushtarë, edhe së të tanin për kërkan tokës njerëzve, ta është të regojone me shpend dvegjel, që së mujnë me vra kërkanit ata, tyje të çmontojnë edhe të vrojnë. Edhe Allah i dërgën këta shpend, thuhet që është mbulu qielli prej tyne. Mos ka po, nuk kanë po qiell prej tyne, se të li shpendi ka bojt ka 3 gur, njën shqep edhe 2 me kam, edhe kë forma e gurit është kanë sikur tullat e sodit, që janë, më thonë dhe i pjekt. Nështë ka mujtë me qenë, kanë mujtë me qenë gur vulkanek, ose ku e diqë. Po kryesorja, me qatë gjumë që javë kanë bërë, sa mënët me gjujta shpendi, një kardë, logarit ti, me qatë të shpume, kuj ka ro guri, ushtrisë e brehes, e ka shkuq. Edhe do që janë mënu me shpëtu, edhe ta i kanë arritë, edhe thuhet që s'ka shpëtu kërkushiq. 60.000 vetë, që tu i kanë mytë shpendit. Jo njerësit. Në anën tjetër, me kasit, janë ikin kodra. Edhe kanë lonë me i kanë thotë, me këshu shka po botë. Po doshti Allahu edhe nuk ndodhi ajo që i kishtë menu, që doshti me prish qabën, po nuk mujti me prish qabën. Kjo ndodhi, kanë ndodhë, thuhet, ato motet kur i bojnë këta pastaj shkencëtarët, motet e mujve, edhe datave, thuhet që kanë ndodhë mujnë Muharrem. Muj i parë, hijri që është, kanë ndodhë mujnë Muharrem. Në vitit që i afrohet vitit 571, si pas kalendarit që e kemi na. Mirë. Pas një muaj e gjysë, parafërsisht, lind Muhamedi a.s. Lind në Rabiul Awwal, si pas mendimit më të saktë, pejgamberi a.s. ka lind në muajin Rabiul Awwal. Muaji Muharrem është i pari, i dyti Safar, i treti Rabiul Awwal. Domthonë pas një muaj e gjysë të 2 parafërsisht, ka lind Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Mirë. Pse kjo ndodhi ka që interesante me i paraprin lindjes të Muhamedit a.s. A ka mujtë Allahu që këti e brehes me ja mush menen më këthi rrugës? A ka mujtë Allahu që këti me ja që menen që hiq mësë njëm si qabës? A ka mujtë, po ka mujtë krejt me bo Allahu këtë. Pse si ka bo? Allahu po donë me përgadit terenin e Mekës, se diçka e madhë është ka vjen. Qërë Allahu që mbrojti për 60.000 vetëve, s'pat njerin në tokë që mundet me mbrojt qabën, për 60.000 ushtarëve, Allahu e mbrojti, sepse në qabe është ka pritet me ndodhë diçka e madhe, e kjo është me përgadit terenin, edhe me shtru bazën edhe temelin se po vjen Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Mekë. E prej mësimeve edhe mesazheve që dalin për kësaj ngjarje që është e madhe dhe që ja vlen me meditu, është se kjo ngjarje tregon pozitën e kurajshitëve që kanë pas. Sepse këta ebreheja me ushtrinë e vetë, ka kamrina për fise i ka shkel. Që ka dosh me mund ta ka bo? Kur ka orte kurajshitët, s'ka mujt me shkel. Edhe pse, Allahu nuk i ka mbrojt direkt kurajshitët, po i ka mbrojt për mes qabës. Për deri sa kurajshitët e kanë shejtru qabën në zemrat e tyne, edhe pse me shirkëm atë që i kanë pas. Mi po qabja ka pas vlerë. Atëherë Allahu e ka rujt qabën, edhe i ka rujt edhe kurajshitët, edhe s'ka mujt me mëri ebrehejat të ta, do mund të fisi kurajshitët. Sa që kjo ngjarje pastaj kurajshitët i kanë nxjerr fisin më të lartë edhe fisin lider të krejt fisët. Sa që është interesant, kur disa fisa arabe dëshin në bo musliman,
Nuk di që na u bë musliman ajo, po dhe që na di që po presim kur të bën luftë Muhamedi me Kurejshetët. Ku na tinimon Zoti me çato bomi. Nëse fiton Muhamedi ndaj Kurejshetëve, kena më bë me ton se Kurejshetët janë më të mirë. Atëherë çaj që imun ata del më i mirë që është edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu qëllimi i Mekës pastaj ka ndodhur vitin e 8. Do të flasim në temë vetë inshallah se është temë shumë rëndësishme. Ka ndodhur vitin e 8 të Hijretit. Në këtë vit, deri në këtë vit arabët janë bërë muslimanë, edhe pse gati thujese janë bërë razi. Gati janë dakordu me bërë musliman, po e kanë pasur fan gurrimi. Kur mushrikët e Mekës, Kurejshit kanë hyrë në Islam, u shquit viti delegacione. Pse? Sepse fiset arabe kanë filluar me të madhe me ardhmën e pejgamberit alayhi salatu wasallam u bën musliman, pasi që Kurejshitët u bënë musliman. Von thjesht fisi Kurejshit, edhe pse ka qenë si fis më bujar se krejt tjerë, mirë po kënë gjari i kanë nxjerrë edhe më të mëdhej, edhe me pozit më të lartë edhe më fisnike të krejt fiset e tjera. Edhe është fisi lider. Gjithashtu, për mësimeve të mëdhoja, është se ky personi që ka shkuar ka përbol të kishen, pa dosht me gjyku se e ka bo mirë, s'ka bo mirë. Mirë po kjo e ka pos një farë gjelozie për qabën. Pse? Se dojnë me marrë vëmendjen e njerëzve të qabës. Dojnë mja hub shejtrin qabës. Edhe qka ka shku, edhe e ka përbolt, edhe i ka përly muret e kishës. Ka rrezikuar, se me pazon dikush aty, kë ka shku, po këtë kër nuk kanë thot kisha, por ndryshe të shku kur ka pas njerëz e këshin mytë. Ka rreziku me jetën e vetë, vetëm qka, me jarujt primatin, edhe vlerën, edhe vëmendjen e njerëzve që e ka qabja. Që do të thotë se, është shembull shumë praktik, që muslimani sot duhet me bo shumë, ka njëherë edhe duhet me rreziku, qka për me jarujt shejtrin e Islamit, edhe gjërat e shenjta që i ka Islami. Nga njëherë do të me ilan dësene, mësë me i vepru vetëm që mësë mu sulmu Islami për mes tyne. Thonë, që e kështë ka bënë? Që kë muslimoni? Kështë ka në gjami, kështë që ka bënë? Mirë, të bëna ki janë punë normali, janë thjeshta, se do në du të me hecë, edhe në du të me hangre, me pije, më vesh dhe qysh. Mirë, po dikusht për cjellë. Kë i gjamisa, kë hoxha, kë haqia, kë që i rinë hoxhës për mas ka të shkanave. Nga njëherë do të me ilan dësene, ndoshta, edhe pse janë të lejume, vetëm që mësë mu bo shkak që për mes neve, musulmu Islami, edhe musulmu ajo shejtria që e ka Islami. Pastaj, gjithashtu, prej mësimeve është se pozitën që e kishte qabja në zemrat e mushrikëve. Edhe pse ishin mushrik. Ata krenueshin që janë kujdestar qabës, edhe i shërbenin haxhive që vinin në të kohë. Në anën tjetër, është interesant, e përmend që e Uthejmini, një detaj shumë interesant, që më ka orë që ditë që ka shku mendja. Thët, qabën, njëni Etiopis, ebreja Etiopis, provoj me prish smujti. Ndërsa, qabën para ditës kiametit, ka me prish një rob, do më thonë sklav, Etiopias. Edhe e qështu. Më një njëti nacionalitet, ka me orë dhe me prish. Mirë, pse atëherë së në ka prish, në fund ditës gjykimit thot ka me prish, për arsye se atëherë qabja ka pos pozit në zemrat e idhujtarë. Edhe pse janë konë idhujtarë, e kanë shenjtru qabën edhe e kanë rujt qabën, ja ka rujt Allahu. Ndërsa para kiametit humb shejtria e qabës, ju del qabja njerëzve për zemrës, edhe Allahu mos javërun edhe prishet qabja dhe ndodh kiameti. Mirë, gjithashtu mbështetja në Allahun që e ka pos Abdul Mutalibi, edhe pse u konë mushrik. Edhe pse u konë mushrik, e ka ditë sigurt se qabën e runë Allahi. E runë Zoti vetë, e runë qabën. Mon këtu janë ato që ju kanë mbet prej fejsi Ibrahimit a.s. se qabja është shtëpia e Zotit edhe Zoti e runë shtëpinë e vetë. Në anën tjetër, gjithashtu kjo tregon se mushrikët e kanë njoft Zotin. Se po i thotë kjo është shtëpia e Zotit, kjo shtëpi ka një Zot. Mirë po, krahas Zotit kanë marrë edhe Zot të tjerë. Edhe i kanë adhuru për Zot. Sikur se që ka ndodhur në kohën e Ibrahimit a.s. Thënë kohën e Ibrahimit a.s. Populli që ka diskutuar me ta Ibrahimi a.s. e kanë besu Zotin, po krahas tij kanë besu edhe Zot të tjerë. Pra ta Ibrahimi a.s. ka thonë, unë distancohem prej krejt atyre që i lutni ju pas Allahut. Mon krejt ata që i lutni pas Allahut, unë distancohem për tyne, a mos distancohem prej Allahut, sepse krahas atyre e kanë lut edhe Allahun e madhreshëm. Mi po kjo nuk i ka bo dobi, kur gjabë dhe në talibit. Edhe pse e ka shejtru qabën, edhe pse e ka pos këtë bindje se Zoti e runë qabën, edhe pse e ka pos bindjen se Allah, Zoti është ai që ka kryu tokën e mbon tokën e krejt, nuk i ka bo dobi, nga se nuk e ka njësu.
edhe ka adhuru diçka tjetër posa Allahut, thjesht i ka bo rival ose i ka bo shirk. Edhe për ata Abdul Mutalibi ka vdek në shirk, kjo si ka bo dobi. Mirë po, të më thonë se vlerë kjo, që e ka pos Abdul Mutalibi edhe pse mushrik, është se e ka pos bindjen se qabën ka me rujtë sëti. E muslimoni, ku është bindja muslimonit? Sa Allahu ka me ndihmu të drejtin, sa Allahu ka me ndihmu të që e flet të sakten, sa Allahu ka me ndihmu të që esin rrugës pejgamberve, kështu më rrugë. Kështu du me qenë bindja. Kështu du me qenë bindja muslimonit që shpesh lohatët. Shpesh lohatët. Ishe muslimanët në përbod duke vujtë, duke hjeke, duke vradhe, ta që shkën mënja, pse Zotë s'pini më në muslimane? Mas pori pse, na mi thonë Zotit pse, kush jemi na mi thonë Zotit pse. E dyta, Allahu ka plane tjera. Allahu përmes këtyre donë me realizu të njerëzit plane dhe qëllimet e cilat a i din mas miri. Edhe kur të nëzbolohen ditën e gjykimit e shumë që plani i Allahut ka qenë më i miri. Edhe Allahut ju kanë dhimbët, edhe ka pas mëshirë për ata fëmijë dhe ata civil që po vritën sot edhe po torturohen e po vdesin pa bukë, ju kanë dhimbë më shumë se mua e ty, e mirë, po Allahu ka pas një plan tjetër më të mirë për ta, për neve dhe për krejt botën. Gjithashtu, ky tregim është para përgatitje për ardhin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Sikur po don më thon mushrikëve të Mekës, a e shihni çka boni Allahu? I dhujtari keni në Mekë, i dhujtari mirë, po qabën e mbrojti. Pastaj edhe jo përderisa e kishti e madhëranit qabën, edhe kishit shenjë zemrat juve, Allahu ja urujti. Kështu që edhe çaj pejgamber që ka me orë këtu, edhe ka me jarujt edhe ka me jashtu shejtrin qabës, ai s'ka me orë diçka në kundërshtim me qabën. Unë ka me ardhë me udhëzimet Allahut, sepse Allahu po e mbroj ka qabën, ka me pru një pejgamber i cili ka me mbroj gjithashtu qabën edhe ka me pastru qabën. Unë thjesht po ja përgatit terrenin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me këtë ngjarje. Mirë. Pastaj kjo është viti i lindjes, pse u quajt viti i elefantëve dhe pse Allahu ka dashur që në këtë vit me ndodh kjo ngjarje. Këtë vit që lindi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pejgamberi alaihi salatu wasalam dihet që ka lind në ditën e hanë. Kështu thotë ai. Kur e kanë pyetur se pse pe agjeron të hanën, ka thonë në të hanën kam lind dhe në të hanën ka orë shpallje. Edhe tajtën e ka agjeru sepse në tajtën thotë ngritën veprat tek Allahu dhe kam dëshirë që kur të ngritën veprat e mia tek ai me qenë agjerueshëm. Domthonë e honja dhe ajtja që e ka agjeru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë, cilën ditë ka dikon 3-14 mendime se cila është dita e lindjes pejgamberit alayhi salatu wassalam. Mirë po, mendimi më i saktë është se ka lind në muajin Rabiul Awwal, që është muaji i tretë sipas hijretit. Muharram, Safar, Rabiul Awwal. Mirë. Pastaj para se me lind pejgamberi alayhi salatu wassalam, i ka vdek baba. Këto e thënë shumica e librave të historisë. Janë të transmetime dobta se i ka pas 18 muaj pejgamberi alayhi salatu wasallam kur i ka vdek baba, po e vërtetë është se historianët thonë ka lind pejgamberi alayhi salatu wasallam jetim i thellë. Sepse jetimi thuhet atij që i ka vdek baba, edhe është i ri hala. Mirë po, ai që i ka vdek baba hala pa lind, ky është jetim edhe më i thellë. Edhe Allahu po don në këtë formë që ky fëmijë, i cili do të bëhet pejgamber, me lind pa babën, se pas kontakt me babën e vet. Mirë. Kur i vdes baba, shumica e transmetimeve thonë që i ka vdek në Medinë. Duke u kthy, i cili ka marrë një rrugë për tregtim në Gazën e Sotit, ku është Gaza, edhe duke u kthy rrugës për me orë Mekë, u dosh më kthy ka Medinë. Në Medinë u shnal te dojt e vet. Abdullah, baba i pejgamberit alayhi salatu. Edhe aty ka kapur një smundje dhe ka vdek. Pastaj pejgamberi alayhi salatu vetëm me nonën e vet. Në ditët e para u kujdes nona, edhe me ushqim, edhe me gjithoni me këtë, pastaj për gjithoni u kujdes Thuwejbe, ka qenë një robresh e Ebu Lehebit. Ebu Lehebi, mingja i pejgamberit alayhi salatu që është mallku me emën në Kur'an. Kur ka dëgjuar që ka lind Muhamedi alayhi salam për gëzimit e ka liru këtë robreshën. Me liru robreshën i bën sikur se m'ia fal dikujt sot në kerr goxhe, shtrajt 50.000 euro. Ky ka bërë kështu. Për gëzimit. Pastaj kjo është kujdes për gjithonin, edhe pastaj e kanë dërgu pejgamberin alayhi salatu wassalam në periferitë Mekës, në vendet ku kanë jetu ata bedojnët të cilët kanë lëviz më shumë se sa këta venalit që kanë jetu në Mekë. Është interesant, ka shumë flitet për lindjen e pejgamberit alayhi salatu wassalam, por shumica e rrafimeve janë të pavërteta. Për shembull,
Besoj që i keni dëgju, se ditën që ka lind pejgamberi alayhi salatu wasalam është fik zjarri zjarrpotezve që su fik me shekuj, s'është e vërtetë. S'ka ndodhur. Pejgamberi alayhi salatu wasalam është e vërtetë që e ka shujt zjarrpotizmin me davetin edhe me fenë që ja ka dhënë Allahu i lartësuar, po këtë ditë nuk është fik. Pastaj thuhet se ka lind i bëm sunet, s'është e vërtetë. Pastaj thuhet se në ditën që ka lind janë shem disa pallate të perandorit romak rreth liçenit dikon Kaseria atje. Edhe këto janë vërteta. E vërteta është se në ditën e 7 Abdul Mutalibi, mbi babgjyshi i tij që është gëzuar shumë, e ka bërë darkën e lindjes pejgamberit alayhi salatu dhe e ka bërë sunet ai në ditën e 7 të lindjes. Tash për me çu pejgamberin alayhi salatu me jetu në ajër më të pastër, me mësu gjuhën më të pastër, më të kthjellët, po e dërgojnë në periferi. Domosdoshmë sikur pe qytetit me morë dhe me çuna për fshatrat bjeshkës sot. Sepse periferia e Mekës për atë kohë, po dhe sot thujese, është sikur se bjeshtë e sotit. Të më po i thënë mushkrinit. Bjeshtë po i thënë mushkrinit, sepse ajri ka fillu mundot në për vendbanime që janë të koncentrume shumë njerëzit të, kallabllak i madh dhe ndot të ajri. Po, kur i nxjerrim fëmijët me kasit, edhe kanë ardhur ato gratë që kanë qenë gjithonse për mi marr fëmijët, me qerar, domthon me parë është fjala. Cila grua ka ardhur te pejgamberi alayhi salatu ka thonë, i kujt është kë? Ka thonë ky s'ka babë. E kanë lënë, s'ka marrë kërkush. Ka kush paguon për këtë. Nuk po e merr kërkush derisa në grua Halime e cila ka qenë e varfër, edhe devën e ka pas të lëdh që ka ardhur me topi shkëtinës. E ka kështu ka doshë marrë herë, ka thonë, s'm paguon për kush për to, ka ecë. Tu kthy rrugë, tu shku, o kthyo një, ka thonë, ha ta marr. Nështë të sjell në të mirë. Kthehet edhe e merr pejgamberin alayhi salatu. Prej këtij momenti fillon bereqeti. Halimja po e merr në fëmijën tim si pasojë që s'paguon kush për to. As pedin që është e fshtini në fëmijë në shtëpi ose në tendën ku ka jetu, që Allahu do ta mbushë me bereqet. Thuhet transmetimet nuk janë shumë të forta, po nuk është edhe shumë problem me i diskutu shumë, sepse te historia, të ngjarjet historike, dietarët nuk e shtrëngojnë shumë, sikurse te hadithet. Te hadithet janë më preces. Hadithi që s'është i vërtetë se pranojnë. Kjo devja e Halimës ka qenë e lodh, me nxit ka ardhur Mekë e fundit. Tash kur e ka marrë pejgamberin alayhi salatu wassalam, i cili ka pas pak mujë, edhe ka hyrë në deve, u bë devja më e shpejtë. Edhe ka dorë përpara kredat. Kur ka shkuar te shtëpia, Halimja i ka pas do dele, do dhi, Fatima s'ka pas çka më qita, ato pak kanë qit, kur janë miel kanë qit pak. Se ka shti pejgamberin alayhi salatu wasallam, ka filluar me ushtu bereqeti, edhe ka filluar me marr çumsh më shumë prej deleve dhe prej dhive që i ka pas. E ka pas që ky fëmijë nuk është i zakonshëm, sepse me ardhjen e tij në familjen e Halimës filloi me ushtu edhe bereqeti. Mirë. Thuhet që Halimja e ka mojt deri në moshën 4 vjeçare. 4 vjeçare e ka kthy te shtëpia në Mekë, pe frikës se mos po i ndodh diçka. Por ndryshe ka pas qef me mojt te shtëpia. Se fëmijë i mor, fëmijë i bereqetshëm, fëmijë që ka sjell harej dhe gëzim në shtëpinë tyne. Në moshën 4 vjeçare, si duket, i ndodh çomja e gjoksit pejgamberit alayhi salatu wasalam. Mirë, këtu pastaj fillojnë mrekullitë. Dhe kështë hajde hush. Para 1400 vjetëve është bë operacioni, që i bë operacioni. S'kan ditë thajrat me nxirrat herë. Mirë, po jemi duke fol për mrekulli, sepse Allahu po don më ju tregu njerëzve se ky fëmijë është fëmijë i cili pritet me pas një tardhje të rëndësishme. Pritet me pas e pret të punë madhe këtu. Edhe po ja sjell mrekullin që është çamja e gjoksit. Fëmija të lujt me pejgamberin alayhi salatu wasallam, si fëmijë, vjen Xhibrilin fort njerit, e shtrin, pa e pin heq, pa anestezian, ja çon gjoksin dhe nxjerr zemrën. Dhe kujt i do kon prolla këtë. Ky hadith është në Buhari dhe Muslim, është i saktë. Allahu ka mujt me ja pastru zemrën pa e nxjerr heq. Ka mujt me dhon zemër të pastër pa ja heq çat pjesën Xhibrilit që do ta shohim tash që ja ka heq. Mirë, Allahu do të më u kallëzoj se çka bën për këtë fëmijë. Thonë fëmijë i cili i qohet gjoksi, i nxjerrët zemra, pastaj i futet zemra prapë mbrana, edhe quhet para plun me fëmijë që shukon. Këto s'mundet me bën njeri. Këto s'mundet me bën mjekësia, edhe s'ka me mujt, ndoshta me bën mjekësia që me një herë sa ta kryen operacionin, mja fut zemrën, mu çu njeri dhe me vazhdo punën ku e kalon. Edhe pastaj pejgamberi alayhi salatu wasallam e përmend se çka i ka ndodhur, masi është bë pejgamber i ka kallëzuar Xhibrili, që te zemra e ka pas një farë pjesë aty, që
që përmes saj depërton shejtanin zemrën e njerit. Edhe e ka hek pejgamberit alayhi salatu wasallam. E ka lo zemrën e pejgamberit alayhi salatu wasallam në ujë Zemzem, e cila uji i cili ka qenë në enë të arit, edhe e ka kthy pastaj prap, edhe e ka kep, edhe u kthy, u çu pejgamberi alayhi salatu wasallam, qysh është kon të lut, e ka vazhdu lujën. Thotë Enes ibn Malik, po transmetuesi i hadithit, thotë kur ndodh ke pejgamberi alayhi salatu wasallam me qel gjyksin, ju vreshin pajt ka u kep. Cili ja keni një këtoje. Enesi radiallahu anhu, hadithi është i sakt, thot ju vreshin pajt ku ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është çamja e parë e gjyksit, çamja e dytë ka ndodhur natën e Isra'ut dhe Mirajit, po kur të folim për Isra'un dhe Mirajin, flasim edhe për këto që gjithashtu e ka bëu operacion Xhibrili. Unë operacioni i parë me zemër të hapur e ka bëu Xhibrili alayhi salam në gjyksin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe e ka hequr çat pjesën. Mirë, pse po ndodhin këto sene? Thash më herët, a nuk ka mujtë Allahu, ose pse Allahu nuk ka bëu që zemra pejgamberit alayhi salatu mos me pas çat pjesë hiç. Ose me ja hek me një formë ndryshe, me urdhëru zemrën, me lëshu, me shkput për saj dhe me dalë. Pse po ndodhin këtu? Sepse Allahu tash po fillon me shfaqjen e mrekullive. Të mon fëmij, po ka lind për nonës edhe për babës njeri mirë, po fëmij, jo si fëmijët e zakonshëm, po i ndodhin disa sene të cilat nuk janë të zakonshme, të jashtë zakonshme dhe jashtë ligjeve të cilat i kemi në gjithësi. Edhe kjo për me i përgatit njerëzit se është ka vjen një njeri jo i zakonshëm e i cili do të bëhet pejgamber. Sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu për më të regu njerëzve se që të pjesën qëtu që po luj ka shejtani për mes saj apo më rikë në zemën, Xhibrili ja ka hek Muhamedit alayhi salam, ama mu e tysë i ka hek. Qa do me bona? Do të vetë me hek. Ose do të me mbyllat pjesë që mësë më në mëri shejtanit. Për ndryshe nuk ka Xhibril, ose do të me prit Xhibrili na që në ardhë, ose pretet pa i zjen. Që vjen neve në banë operacion edhe neve në hik qatë pjesën edhe në i shpërlon zemrën në Zemzem. Jo, vallaj, do të me shpërlo zemrën me ujin e sinceritetit edhe në nështrimit të sinqer ndaj Allahut lartësuar. Edhe pasimit pejgamberit alayhi salatu për cëlimit të ful. Kjo shpërlome që do m'ja bona zemrës. Edhe do të me janë mbyllë rrugët shejtanit për mos me arritë çka pjesë. Për ndryshe, po ja hapëm rrugët e ka vënë në hazard në zemrën tonë edhe mri. Po se shpërlom edhe se pastrum zemrën tonë me ujin e sinqeritetit, por uljes edhe njësimit Allahut të lartësuar dhe pasimit pejgamberit i sallallahu alaihi wasallam, nuk pastrohet zemra ndryshe. S'ka Xhibril për neve, s'vjen Xhibrili për neve që më ne pastru zemrat. Atëherë do të më pastru na vet. Atëherë do të më i pastru na vet. Pastaj këtë tregon se sa e rëndësishme është pastrimi i zemrës. Edhe kujdesi për zemrat. Sepse Xhibrili koncentrimin e ka te zemra, jo te pjesë të tjera, te mëlçinja ose te lukthi ose diçka tjetër, te zemra. Sepse për mes saj po depërtoj ka shejtani. Mirë. Pastaj pejgamberit alayhi salatu wasallam emri Muhammed ka disa transmetime se ka po ëndër nona vet që mjalon Muhammed. Ka transmetime që është inspiru, po nuk ka transmetime të sakta, janë marrë, janë dakordu që edhe babgjysh, dhe më Abdul Mutalibi, edhe nona mjalon Muhammed edhe ja kanë lonë Muhammed. Këto është diçka interesant. Allahu e përmend se Isai alayhi salam e ka përmend Muhammedin alayhi salam me emër në Injil. Edhe ka thonë wa mubashiran bi nabiyyin yati min ba'di ismuhu Ahmed. Edhe pju përgëzoj me një pejgamber që ka me orë mas meje e ka emrin Ahmed. Edhe dikush pastaj del edhe ka dal se ju zunum për mëse thonë rren që tashi nuk jeni të thonë të vërtetën. Thot, pse? Ju për i thoni emrin Muhammed e ka pas pejgamberi ju, a Isai pas ka thonë alayhi salam pas ka thonë se e ka emrin Ahmed. Mas pari, Isai alayhi salam nuk e ka fol gjuhën arabe, e dihet. Edhe ka mundësi që e ka marrë njënin prej kuptimeve të emrit Muhammed dhe e ka përmend Ahmed. Pastaj Muhammed dhe Ahmed janë shumë të afër njëri me tjetrin. Pak dallojnë në nuanca shumë të vogla. Në nuanca shumë të vogla. Ahmed është i lavdëruar, ndërsa Muhammed është më i lavdëruar. Do të thjesht ata Ahmed
e ka qujt Isa a.s. Ndërsa këta e kanë emërtu Muhammed, që do të thotë me nënca më të mëdhoja të lavdërimit se sa Ahmet. Ç'të është? Domthon brumi është i një. Mirë, në moshën 6 vjeçare vdes edhe nona pejgamberit alayhi salatu wasalam. Thuhet që sbashku me nonën e vet edhe me shërbëtorën që e kanë pas të shtëpia, janë nisë në Medinë me vizitu varrin e babës pejgamberit alayhi salatu wasalam. Edhe e kanë vizitu varrin në Medinë, duke u kthy rrugës, është smu nona e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe është vorrës në vendin Abwa mes Mekës dhe Medinës. Mirë, thjesht vdes. Mirë, po cilat janë ndjenjat e pejgamberit alayhi salatu wasalam këtë moment? Dojt nuk i ka, se i ka në Medinë atje, ose dojt e babës. Migjallarët në Mekë, në rrugë që ke me nonën, i vdeq edhe nona, me të fik kallëvet. Në thjesht, Allahu për ja përgadit terenin. Dhe thotë, kë njeri ka me metë nështë edhe vetë ka njerë, po Allahu nuk e len vetë. Këtë njeri kanë me refuzu dhe migjallarët e vetë, kanë me refuzu dhe tafërmit e vetë, mirë, po Allahu nuk e len vetë. Edhe, vjen pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam në Mekë, e merr për kujdesje gjyshi i cili e ka dashur shumë, saqë nga njëherë ja ka prish edhe atë renin që e ka pas gjyshi, që s'ka guzu kush mi ja prish, ja ka prish Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Që e ka prish, për shembull, e ka pas atë shtrojen rreth qabës që vetëm Abdul Mutalibi është ulët. Sa guzu kush mul. Bile dhe djemët e vetë nuk i kalon. Kur ka orë Muhamedi alaihi salam, krye ka lëshu. Fëmi, po e ka lëshu atje dhe ka ullë me atë shtrojen e vetë ku e ka pas. Edhe e ka do shumë, mirë po donë Allahu me jamar edhe gjyshin në moshën 8 vjeçare pejgamberi alayhi salam. Do në 3 shtyllat kryesore, babën, nanën edhe gjyshin, po i humb halo pa e fitu këtë forcën e vetë, edhe fizike edhe intelektuale. Babën po di, domethënë është shtylla kryesore. Baba është bushti kurrizor. Nana gjithashtu është ajo mbështetja emocionale që s'e ne gjon kërkon. Pastaj gjyshin nganjëherë është edhe më i dashur se sa baba, tret po i humb. Pse po ndodhi këtu? Pse Allahu ka caktuar që pejgamberi i tij më rrit me lind pa babë, më rrit pa nanë dhe pa gjësh. Për shumë arsye. Prej arsyeve është që e përmendin dietar se Allahu nuk po don me i lënë ndërhyrje e babës tek fëmijët, sepse fëmia ndikohet prej babës. Edhe tish rrit pejgamberi alayhi salatu wasallam me babën e vet, i cili ka qenë idhujtar sikurse idhujtarët e tjerë. Padyshim se ishin ndiku prej babës, sepse prej babës edhe prej nanës i merr vetit edhe imiton ata pa e vrejt heshti. Ndikohesh, sepse baba është edhe nanë, është shembulli më i mirë, është njeri më i madh. E për mos mund ndiku, pejgamberi alayhi salatu wasalam ka caktuar Allahu që me lind pa babë, edhe mos mu takuhesh me babën e vet. Edhe me nanën, e la me jetu me nanën e vet, çka ka nevojë fëmia me marrat dhe mshmërinë, atë ndjeshmërinë, atë përgdheljen e nanës, edhe pastaj ja morr. Gjithashtu gjyshi është njeriu më i afërt pastaj. Gjyshi është më i afërti pas babës edhe pas nanës, edhe ata Allah ja morr që pejgamberi alayhi salatu wasalam mos mund ndiku prej njerëzve. Pastaj është një transmetim i dopt, e përmend pejgamberi alayhi salatu wasalam, si hadith nuk shndron. Mirë po si realitet shndron. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Allahu ka eduku mua dhe Samim ka eduku. Hadithi është i dopt. Mirë po si ngjarje, domethënë si e vërtetë si realitet ekziston, sepse Allahu ja ka marrë 3 edukatorë të kryesor, babën, nanën dhe gjyshin, po e ka eduku Allahu i Madhreshëm. E ka eduku Allahu i Madhreshëm pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasallam këtë formë është eduku pa ndikim shumë të afërt njerëzit familjes, është eduku mirë, është eduku pa gjunohe, edhe nuk dihet që kur në jetën e tij që i ka dhuru idhujt, ose ka pi alkool, ose ka bërë zinë, ose ndonjë gjëna tjetër që kanë qenë përhapura në Mekë, në atë kanë qenë normale. Nuk ka qenë marrë me i bë këtë sene. Mirë po kur si ka bë pejgamberi alayhi salatu wasalam këtu, sepse është eduku nga Allahu i lartësuar, pastaj është jeka ajo pjesa te zemra që e përmendëm më herët. Mirë, kur jemi te baba dhe nona, pejgamberit alayhi salatu wasalam transmeton në hadith vërtet që pas marrëveshjes së Hudejbis ka kalu ka vorri pe i nanës vet pejgamberi alayhi salatu wasalam. Edhe ka filluar me çojt, me denesje.
Ja ka një zonin pejgamberit alayhi salatu wasallam të çojë te varri. Edhe shkon Omer radhiyallahu anhu, i cili ju ka dhimbur kur ka pun këtë gjendje. Do të i dërguar me Allahut. Po na tregon për çka i të çoj më dhëna me ty. Edhe pejgamberi alayhi salatu wasallam pastaj me selatve thotë kë është varri i nonës tën. Këtu e kom rrus nonë. I kom lyp Allahut, i kom kërku Allahut me bëj istikfar, për ta me bëj falje se m'ka leju. S'ka leju sepse ka vdekje dhujtare. Thot i kom kërku bile ta vizitoj varrin, m'ka leju. Edhe thënë sa herë ka rate varri aty pastaj, gjithmonë ka qojt pejgamberi alayhi salatu wasallam çajtne gati thujase me zot. Për nonën e vet, për cilën ka vdekje si dhujtare, edhe nuk e ka leju Allahu me bëj istikfar. Ndërsa për babën vjen një beduin, edhe thot pejgamberit alayhi salatu wasallam, beduin domon ata që kanë jetu jashtë qyteteve, sikur sot më thon fshatrat e lartë nëpër male, malësia e thellë. Edhe ka thonë, o i dërguari i Allahut, ku është baba jam? Pse po vejt? Pse po vejt për diçka që bën akit ngushton? Ai e ka ditë që baba i ka dhënë dhëtar. Thot ku është baba jam? Domon në botën tjetër ku? Thot në zjarrin e xhenemit. Edhe duke ecë i thot ktheu, thot baba jam edhe yti janë zjarr. Mos pret për kësaj. Mos pret për kësaj sepse o thonë është këtu si janë sene që i ka vendosur Allahu, janë ndihshme, janë emocionuese mirë, po kështu ka vendosur Allahu. Pastaj në një transmetim tjetër ky beduini kur e ka pyetur pejgamberin alayhi sallam, ka thonë, ku është baba jam? Thot baba jam edhe yti janë zjarr në xhenemit, edhe ku të shkosh në përvarret pa besimtarëve, të dhujtarëve, që e din se është varri i dhujtarit, përgëzoje me zjarr në xhenemit. Ose thuaj që kemi hinë zjarr në xhenemit. Thot po detyrë të ranë ka vonë pejgamberi alayhi sallam. Detyrë të ranë se e lype vetë, sepse po pyet për çështje të cilat nuk bën më u pyet. S'ka nevojë më u pyet për to. Sikur dikush thash më bë musliman, për jo muslimanëve, edhe baba i tij edhe nona e tij kanë qenë në fen. Që ai e kalon, ose s'kan qenë fetar hiç ateist ose ku diçka, ata shkëmbën me pyetjen hoxha baba jam e nona jam, po ti e ke babën non, po te Allahu nuk shkohet, pse është babën non, Allahu i ka rregullat e veta, i ka vendosur rregullat e veta. Thot tash ky ka marrë obligim, ka pas obligim me pejgamberin alayhi sallam. Sa ka kalu kanë i varr që është kon i varrosun atë jo muslimani ka thonë ty po ta çaj loj, po ta përcjelli lojmin pe pejgamberit alayhi sallam se janë zëm xhenamit. On ngarkesa, mirë po e ngarkoj vetë. Për ata të ndëruar vëllezër, gjithashtu këtu është një mësim që duhet me marrë. Mos u angazho me punë të cilat nuk sjellin dobi, sepse mundet me ndodh për shkak tyne Allahu më të ngarkuar me diçka të rëndë pastaj. Mos u merr me çështje të cilat nuk takojnë. Mos u merr me çështje të cilat nuk pritet me zbulu diçka ti. Çfarë do më zbulot? Sepse ndodh për shkak këtyre pyetjeve të shumta ose angazhimit në çështje që nuk janë në rregull, edhe s'do të më marr me to, Allahu më na i çon ai fare gjendje, më na i çon ai fare sprovë, më na ngarkon me diçka, edhe pastaj ne nuk e dim kanë ardhur ajo, mirë po për shkak të pyetjeve pa vend që i kemi pas. Kjo është shumë e rëndësishme. Mirë, pas vdekjes së gjyshit, pejgamberi alayhi salatu wassalam, si fëmijë në moshën 8 vjeçare, ka lënë në përkujdesjen e nixhes së tij, Ebu Talibit, të cilit ja kalon amanet gjyshi, të vdek të dhon shpirt, të i thonë Ebu Talibit, amanet e ki qëta me më kujdes për ta. Edhe këtu pasaj fillon një fazë tjetër e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Fillon mosha e rritur, fillon tash puna dhe angazhimi për familje, këtu e kemi martesën, këtu e kemi punën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, këtu e kemi gjallëninë e tij, fitimin e tij që e ka pas që është dosht për me hangër, me pije dhe me jetu, mirë po kjo është pastaj si fazën vete të talon për dersin e ardhshëm me lejen e Allahut lartësuar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.